Selam alejkum, pse agjërimi deri me datën 29 mars, pra të këtij viti 2025, a nuk janë 30 ditë agjërim? Alejkum selam. Muajt e hanës, ata lunar, Mund t'i kenë 30 ditë, po mund t'i kenë 29. Mvaret prej lëvizjeve të hanës, prej caktimit të Allahu xhelleshanu. Ekspertët e kësaj fushe, e kësaj lëmie, shikojnë hanën. Mund të jetë 29, mund të jetë 30. Përgjegjësia mbetet mbi ta. Neve kemi obligim që ata të cilët janë përgjegjës për këto gjana, t'i ndjekim, domethënë t'i marrim këshillat, mësimet e tyne edhe përcaktimet e tyne. Është e shkruar në takvim 29, alhamdulillah. E rëndësishme dihet që, domethënë, poenta e kësaj përgjigje është ta kuptosh ti edhe çdokush tjetër se Ramazani mund të jetë 29 ose mund të jetë 30 ditë. Pra sepse muajt janë 29 ose 30. Nuk ka muaj të hanës 31, pas nuk ka 28. Këtë duhesh me e kuptu.